nuk janë pa kthikurit e përgjithmonshëm të Aratis. Ata që koha me ligjësitë e veta i përfshiu në vorbullën e mosqenies. Por rëfimi tyre dhe kontributi që kanë lënë me veprën dhe jetën e tyre na i rikthejnë duke na bërë të besojmë se janë me ne. Viktor Gjika, Violeta Manushi, Gjergj Antoniu, Sabri Godo, Hysen Akani, Gjanfise Keko, Vath Koreshi, Dimitër Gjuvani, Alipo Drimja, Agron Aliaj, Agim Zajmi, Drita Pelinku, Amik Kasoruho, Sadri Ahmeti, Niko Nikola, Ramadan Sokoli, Ibrahim Madhi, Beti Muqo, Skënder Salaku, vinë të gjithë së bashku në Aratia e Peshku të Kuq në News 24. Një mozaik personazhesh, një mozaik kujtese. Këtë të shtunë në News 24, ora 14.